Tesla, një portret mes maskave, është një roman letraro biografik kushtuar një prej shpikësve më të jashtëzakonshëm të shekullit të 20, Nikola Tesla. Nikola Tesla është keq kuptuar që në krye të herës, që nga fëmijëria e deri sa njohu pasionin e shpikjes së tij, ai është demonizuar, por dhe glorifikuar gjithashtu. Për të folur pikërisht për këtë roman, unë kam të ftuar në vitrinën e librit shqipëruesin e tij nga Serbishtja, Ben Andoni. Ben, kam qenë, le të themi, e apasionuar pas figurës së Nikola Teslas që herët. E kam parë në filma, dokumentare të tjerë. Më fund jam e gëzuar që e kam dhe një roman në dorë për të. Si e ka ndërtuar shkrimtari? Më vjen shumë mirë fati i madh i shkrimtarit, Vladimir Pishtalo, është bashkohor, aktualisht është drejtori i Bibliotekës Kombëtare të Serbisë. Ka qenë fati i madh që është amerikano-serb,